hapësirë, më shumë zgjedhje, çmime që nuk përsëriten. Mobilje tualeti nga 110 euro, WC dhe bide 125 euro, aksesor tualeti 28 euro, laminat duke filluar nga 6.3 euro për metër katror, veshje akustike 28 euro copa, SPC 11.9 euro metri katror, decking 39 euro metri katror, pllaka 60 me 60 dhe 60 me 120 duke filluar nga 6 euro metri katror. Rinovo shtëpinë me stil dhe çmime për çdo buxhet, vetëm për 10 ditë. Delta. Okay. Në Spar, rikthehet sorteu që i shndërron blerjet në super makina. Bëhuni pjesë e sorteut dhe fitoni 5 makina Kia Stonic dhe 50 kupona me nga 50.000 lekë. Spar, pranë familjes, çdo ditë. It's loaded with energy. Është e mrekullueshme se si një shije mund të ndalë kohën dhe përpara syve t'i bëj kujtimet kaq të gjalla. Kujtime nga vende dhe kohë ku me dashuri dhe respekt fermerët tanë përcjellin brez pas brezi dijet e tyre, që ato t'i rezistonin viteve, në mënyrë që ne të mund të shtrojmë sërish traditë në tryezat tona. Me kosin e athët, hirën dhe qumështin e ri Tradita, që vjen vetëm nga fermat e vogla, siç e do tradita. Në jetë, momentet më të vështira vijnë pa paralajmërim. Një emergjencë shëndetësore mund të prekë çdo kënd nga ne, kur nuk e presim. Por, kur ke një mbështetje të fortë prapa teje, çdo sfidë bëhet më e lehtë për t'u përballur. Me rrjetin më të madh të partnerëve shëndetësor në Shqipëri dhe rajon, kujdesi i duhur është gjithmonë pranë teje, kudo që të ndodhesh. Mos prit që diçka të ndodhë, zgjidh sigurinë dhe qetësinë për veten dhe ata që do më shumë. Merr sigurimin e jetës dhe shëndetit Cash Plan nga Sicred. Sicred, në duar të sigurta. Gjithçka shkoi mirë, falë sistemit të sigurisë VIP, tani ndihem më e sigurt kudo që shkoj. Ke gjithmonë dikë që kujdeset për sigurinë në restorantit? Sigurisht, sistemi ynë i sigurisë më njofton për gjithçka kudo që të jesh. Transporti i parave është pika kyçe. Makinat tona janë të pajisura me teknologjinë më të avancuar për të garantuar sigurinë maksimale. E di pse më pëlqen më shumë këtu, qetësia. Dhe kjo është falë ARB Security. ARB Security. Jemi kudo. Çdo mëngjes sapun, dita marr çdo vitamin. Në tryezë gjithë familja zgjedhim Bana King. Janë të mira e të ëmbla sa shumë i shijoj. Në çdo orë të ditës time veç për të mendoj. Bana Bana King, Bana Bana King. Për të rritur dhe fëmijë vjen në çdo shtëpi. Bana Bana King, Bana Bana King. Për të rritur e fëmijë kudo në Shqipëri. Bana King! Kudo në Shqipëri. Era, ka ardhur koha të rinovosh shtëpinë. Imagjino një dysheme e re, një hapësirë që të përqafon sapo hyn brenda. Ja shoqja jote e ngushtë. E di si relaksohet apo jo? Një tualet që të bën të ndihesh si princeshë. E pra, është momenti. Po sikur s'e kam shumë terezi. Terezia vjen vetë kur çmimet janë me këmbë në tokë. Produkte premium me çmime shumice. Mos e mendo shumë. Thjesht eja. Do habitesh. Gëzuar Pashkët me Big Market. Vezë e freskët, 13 lek. Angel sallatë ruse, 230 lek. Hako krëngiçe e tymosur, 299 lek. Mulino Bianco bukë, 129 lek. Monster pije energjike, 99 lek. Sajos shampo, 399 lek. Lakalut Flora, 399 lek. Petal letër higjienike, 219 lek. Oferta të vlefshme nga data 1 deri 6 prill në çdo Big Market. Çdo muaj. Ka kujdes që lind natyrshëm me një përqafim, një përkëdhelje. The walls began on love. Një mëngjes i qetë. Kujdes përtej kujdesit nga EHV Naturals. Pa konservant për çdo fazë të jetës. 5 kilogram aparat të kartës. Në jetë, momentet më të vështira vijnë pa paralajmërim. Një emergjencë shëndetësore mund të prekë çdo kënd nga ne, kur nuk e presim. Por, kur ke një mbështetje të fortë prapa teje, çdo sfidë bëhet më e lehtë për t'u përballur. Me rrjetin më të madh të partnerëve shëndetësorë në Shqipëri dhe rajon, kujdesi i duhur është gjithmonë pranë teje, kudo që të ndodhesh. Mos prit që diçka të ndodhë, zgjidh sigurinë dhe qetësinë për veten dhe ata që do më shumë. Merr sigurimin e jetës dhe shëndetit Cash Plan nga Sicred. Sicred, në duar të sigurta. Gëzuar Pashkët me Big Market. Baloko vezë Pashke, 599 lek. Stella Artois birrë, 79 lek. Steril Garda qumësht, 119 lek. Donna Chiara pasta, 59 lek. Gold vaj lule dielli, 159 lek. Rio Mare ton, 499 lek. Skip detergjent pluhur 50 larje, 699 lek. Oferta të vlefshme nga data 1 deri 6 prill në çdo Big Market. Birra Peja, të lindën për qiell. Loaded with energy. Ka kujdes që lind natyrshëm me një përqafim, një përkëdhelje. The walls began on love. Një mëngjes i qetë. Kujdes përtej kujdesit nga EHV Naturals. Pa konservant për çdo fazë të jetës. Gjithçka shkoi mirë, falë sistemit të sigurisë VIP, tani ndihem më e sigurt kudo që shkoj. Ke gjithmonë dikë që kujdeset për sigurinë e restorantit? Sigurisht, sistemi ynë i sigurisë më njofton për gjithçka kudo që të jesh. Transporti i parave është pika kyçe. Makinat tona janë të pajisura me teknologjinë më të avancuar për të garantuar sigurinë maksimale. E di pse më pëlqen më shumë këtu, qetësia. Dhe kjo është falë ARB Security. ARB Security, jemi kudo. Okej. Në Spar rikthehet sorteu që i shndërron blerjet në super makina. Bëhuni pjesë e sorteut dhe fitoni 5 makina Kia Stonic dhe 50 kupona me nga 50.000 lekë. Spar, pranë familjes, çdo ditë. Prej vitesh u kemi dhuruar buzëqeshje pacientëve tanë, duke sjellë shërbimin më bashkëkohor. Kemi sjellë teknologjitë më të fundit dhe kemi bërë trajnimet më specifike për t'i shërbyer rasteve më të vështira. Erdhi momenti që të ofrojmë një shërbim estetik dentar të qëndrueshëm dhe afatgjatë nëpërmjet implanteve të avancuara, si pjesë kryesore e shërbimit tonë. Implantus. Future Dentistry. Po rinovojmë showroomin. Më shumë hapësirë, më shumë zgjedhje, çmime që nuk përsëriten. Mobilje tualeti nga 110 euro, WC dhe bide 125 euro, aksesor tualeti 28 euro, laminat duke filluar nga 6.3 euro për metër katror, veshje akustike 28 euro copa, SPC 11.9 euro metri katror, decking 39 euro metri katror, pllaka 60 me 60 dhe 60 me 120 duke filluar nga 6 euro metri katror. Rinovo shtëpinë me stil dhe çmime për çdo buxhet, vetëm për 10 ditë. Delta.